Peshkimit e shqiptare ka shënuar një tjetër sukses të madh në kampionatin botëror që po zhvillohet në Almaty të Kazakistanit. Pas shpalljes kampion bote të Danir Godelit një ditë më parë, të njëjtën e mesditë ka qenë rradha Romela Begaj në kategorinë e femrave deri në 68 kg për të regjistruar një tjetër rezultat të jashtëzakonshëm. Begaj ka fituar medaljen e arit në stilin e shkëputjes, duke ngritur 113 kg, po ajsa rivalja vendase, peshngritësja nga Kazakistani Karina Goriceva. Por Begaj mori vendin e parë me peshë trupore më të lehtë, duke bërë të valvitet edhe njërë tjetër flamuri shqiptar në botrorin e peshngritjes në Kazakistan. Në fakt, shkëputja ishte pika më e fortë e Romela Begës, e cila në stilin e shtytjes ngriti 132 kg, një rezultat gjithsesi mirë në planin personal, duke u rënditur në vendin e 9 me 10 kg më pak se sa kinezja Deng Wei, që mori medaljen e artë. Ndërsa në dy garësh, Romela Begaj u rëndi në vendin e 7 me 245 kg, 17 kg më pak se sa kinezja Deng Wei, e cila dominoi me 252 kg në total edhe dy garshin. Ndoshta keni pas dhe pak fat, pasi pesha trupore ishit më mirë në peshën trupore se sa peshngritja kazake. Normal, gjithmonë mund të fitosh dhe me peshë trupore, po dhe me kile, pavarësisht se nuk më shkoi dhe aq mirë shkëputja, sepse po të kisha bërë provën e 2-13, do të isha futur dhe më shumë, domethënë dhe do ishte akoma më mirë. Romela, kjo është pesha juaj më e madhe që keni ngritur deri tani? Jo, kjo nuk është pesha ime më e madhe. Në fakt në palestër kam thyer rekordin botëror. Pavarësisht se kisha do kisha shumë dëshirë që ta thyja edhe në këtë botëror, po si thash më parë është garë dhe kur nuk e dihet garës. Është një garë shumë e fortë. Të gjitha sportistët kanë qenë medaliste bote dhe olimpike. Nuk mund të thojë që ishte një garë që mund të dilej aq kollaj. Pavarësisht si më shkoi gara, unë jam shumë e kënaqur. Shpresoj që me këto rezultate të kthehen sy nga sporti.